بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فلنريمة نبتن فر الله جل جلاله سلوات تدرقهم بيغمبير محمد صلى الله عليه وسلم paqja dhe shpëtimi i Zotit qofshin për familjen e ndeshme të profetit, për shokët e tij besnik dhe për të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Për sa i përket temës së vëllazërimit, në të njëjtën kohë që ndryshmërisë në fe, thot Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an: Ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafatan wa la tattabi'u khutuwati shaytan. O ju të cilët keni besuar, futuni në fenë Allahut xhelle xhelalu tërësisht. Çfarë do të thotë tërësisht? Tërësisht do të thotë jo me teke, me teka, jo me dëshira, jo me interesa. Nëse Allahu xhelle xhelalu thotë futu në fe, do të thotë fale namazin. Fale namazin, agjërore Ramazanin. Nuk mundet një njeri të thotë për shembull, unë du të agjëroj, pës du të falem. Ose du të falem, pës du të agjëroj. Du të zgjedh këtë vepër dhe nuk ta zgjedh atë vepër. Nuk është në dëshirën tonë. Neve duhet i bindemi Allahu subhanahu wa ta'ala në kushtet e islamit, në shtyllat e islamit, kur vetë Zoti thot udhulu fi silmi kafatan, tërsisht, me gjithë qenjen tuaj, wala tattabi'u khutuwati shaytan, dhe mos ndiqni hapat e shejtanit. Si ta kuptojmë fillimisht pikën, se kjo lidhet, do ta lidh me vëllazërin, do ta lidh me qëndrueshmërinë. Si ta kuptojmë pikën? Ne të futemi në fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala tërësisht, me të gjithë qenjen tonë. Ka dalim, ose jo, një pytje dhe të bëjon, ndërmjet ati personi cili thot, ose ndërmjet ati personi që jeton për islam, apo më nëpërmjet islamin a jeton. A ka dalim? Cili është dalimi? Ose me mirë thimi, synimi im është islami apo jeta kësaj bote? Nëse synimi im është islami, atëherë jetën e kësaj bote do t'ja përshtas islamit. A nëse synimi im është jeta kësaj bote, i bjen që islamin t'ja përshtas jetës. Ka dallim të madh. Nëse unë synimi im, qëllimi kryesor është jeta e kësaj bote, do të thotë që sa herë që islami kundërshton sistemin e jetesës që unë kam programu, atëherë nuk do të zbatoj tërësisht islamin. A nëse sistemi islam është qëllimi kryesor i imi, do të thotë që gjithçka që mund vinë probleme, mund vinë vështirësi të ndryshme të jetës, unë për hir të islamit do të sakrifikoj një pjesë të jetës ime vetëm islamit të ri palujtshëm. Kjo quhet qëndrueshmëri. Kjo është komplet në praktikë, do të thonë, për kufizimin e qëndrueshmërisë. Andaj dhe Allahu xhelle xhelalu ku thot udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaytan, hyni në islam në tërësi. Çfarë do thot tërësi? Me të gjithë që nën tuaj, duke bërë qëllimin kryesor islamin dhe jetën e kësaj bote ja përshtasim islamin dhe jo islamin t'ja përshtasim jetës. Kjo është qëndrueshmëria që duhet kemi në gjithmonë në jetën tonë. Tani kemi një pyetje tjetër. Si mund të ruajmë ne këtë qëndrueshmëri në islam? A ka mënyra? Një mënyrë. Si mund të ruajmë? Muzimet Allahot, shumë bukur, tjetër. Dhe pejgamberit alejhiselam, shumë bukur, tjetër. Sahabët. Dhe sahabët, tjetër. Këshillimi me njëri tjetërin, shumë bukur. Edhe kjo është shumë e mirë, tjetër. Marrun menimet. Të urdhërosh për të mirë ndalosh nga keqja. Ajo që tha ai, të urdhosh për të mirë ndalosh nga keqja, shumë bukur, tjetër. Qëndrueshmëria në islam ruhet me vëllazëri, ruhet me xhamat. Nuk mundesh dot kurti si individ të jesh i qëndrueshëm se të han ujku. A nëse je xhamat, aty zbret forca Allahut. Edhe ai që ka zgjedhë këtë, e pas ka qëllu. Vlazërimi dhe qëndrueshmëria, që unë jam i bindur që se ka pas këtë pikë që unë shpjegova të shti, por elhamdulillah doli kjo pikë. Nuk është e rëndësishme. Rëndësishme është që të përfitojmë diçka prej urtësisë. Pse Allahu xhelle xhelalu thot: Ya ayyuhalladhina amanu aqimu salata wa atu zakata. O ju të cilët keni besu, faleni namazin. Ka ardhur shumës.
Që do thotë shumës? Ta falin namazin bashkarisht. Tjetër, i jepin një zekatin. Ku të japim zekatin eve? Pse në shtetin islam, zekati merret nga shteti, pastaj politikat fiskale të shtetit islam, si mas programit të caktum, rrethanave, vendit, nevojave të ndryshme, ato shpërndahen pastaj ku? Sot pejgamberi alayhi salatu selam, tu khadhu min agniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim. I merret pasanikve dhe u jepet fukarejve të tyre të një popli. I merret pasanikve të Shqipërisë dhe jepet fukarejve të Shqipërisë. Pra ato lloj kategorie që kanë nevojë. Pra zekati muslimanëve shkon në kategoritë e kujt? E vetë muslimanëve. Kjo është qëndrueshmëria. Një shtyllë që quhet zekat ruhet nëpërmjet vllazërimit, pra nëpërmjet të ndihmesës që kemi ne me njëri tjetrin. E njëjta gjë ndodh me haxhin. Haxhi çfarë është? Haxhi është edhe kjo një shtyllë islami që në të vërtetë bota nuk njeh ndonjë tubim paqësor në atë mënyrë që e bëjnë muslimanët Mekë. Kongresi vjetor më madhështor dhe më paqësor që e bëjnë gjithmonë muslimanët vit për vit. Mblidhen të gjitha racat, me gjuhë të ndryshme, me kultura të ndryshme, nuk e marrin vesh njëri tjetrin, krejt ata bëjnë një vepër të vetme. Të gjithë me një uniform, të gjithë me një rit, të gjithë me një praktik, zbatojnë atë skicë që e ka skicuar vetë pejgamberi me urdhrin Allahu subhanahu wa ta'ala. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë, a nuk ishe mundur që çdo haxhi ta bënte haxhin vetë? Po ti si individ je përgjigjës për veten tënde, apo në kolektiv është krejt kryer haxhit. Në kodrën e Arafatit, ose më thimi në fushën e Arafatit, që është dhe kodra e rahmetit aty që quhet Mali Mëshirës, çfarë shikojmë ne me vëmendje? Krejt muslimanët mblidhet në një fushë të vetme, në një vend të vetëm, në një kohë të caktuar, me një pamje të vetme, me rite të përbashkëta. Krejt lidhe me njëri tjetrin, edhe pse lutjet ndryshojnë. Unë lutem për diçka, ti lutesh për diçka, ky lutet për diçka, ama pamja është e përbashkët. Kjo quhet nga një anë quhet unifikim. Quhet vëllazërim. Në të njëjtën kohë çfarë quhet? Quhet modesti, thjeshtësi, sepse si i pasuri, si i varfëri, si ai që ka pozitë, si ai që nuk ka pozitë, si i fuqishmi, si i dopti, si mashkulli, si ose më thimi si i madhi, si i vogli, të gjithë kategoritë e njerëzve janë me një rrobë të vetme, që është ihrami i bardhë, që është për meshkujt, apo jo. Tani, nëse do të ishte me dëshira e gjë, çfarë do thoshin pasanikët? Unë nuk e du këtë rrobë që e veshin këta tjerët. Unë du një rrobë të veçantë, pse unë kam lekë, kam pare, atëherë nuk dhe ti bindesh Allahu Xhelle Xhelalu dhe jo dëshirave tuja. Kjo është futën në islam në tërsi. Ti bindesh Allahu Subhanahu wa Taala. Por, po të shikoni urtësinë me vëmendje, Allahu Xhelle Xhelalu si e run këtë shtyllë të haxhit, kur ja thyn hundën me ndjemadhit më të madh. Sa do të jesh me ndjemallti, atje do të vishesh me të njëjtën rrobë që vishet dhe fukaraj. Do të vishesh me të njëjtën rrobë nëse shkon padroni bashkë me shërbëtorin, të dy bashkë në haxh, aty do të kuptoj padroni që përpara Allahut janë njësoj. Ky me një rrobë dhe ky me një rrobë. Ky me dy rekata, ky me dy rekata. Ky do gjej gurën në guralecet atje, edhe ky do të gjej guralecet atje. Atëherë çfarë do thotë kjo? Do thotë me fjalë atë që thanë në fillim. Vet Allahu subhanahu wa taala dhe vet shtyllat e Islamit i ka urdhëruar në atë lloj forme që mos të bëhen në formë individuale, se është e pavlefshme. Forcën e vërtet ne do ta shfaqim kur të jemi bashkërisht në adhurimet e Zotit subhanahu wa taala. Lind një pyetje tash. Pse ka ardhur urdhri pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ne kur të falim namaz të rreshtojmë safet drejt, të bashkojmë këmbët, të bashkojmë supet dhe të falim mas një imami të vetëm dhe jo mas 50 vetëve. Mas një imami është imami. Pse është gjithë kjo? Sot pejgamberi alaihi salatu wasallam bashkojnë këmbët, mos ja lëni boshllëqet kujt. Që do thotë, në një transmetim ti thotë do të përçahen zemrat tuaja, zemrat tona do përçan nëse ne nuk pranojmë që të paktën adhurimet timi bashk. Safin të majtë drejt. Nuk bim dakord që të kemi një imam. Do t'i bëjmë këto. Kjo është një shtys që na jep Zoti si shenjë, ashtu si kur u bashkut në këtë adhurim, të jeni të bashku dhe një jetën e përditshme. Pse se kuptojmë këta?
apo e jemi duke i thënë Zotit, o Zot, po bashkohemi në adhurime, por njetën e përditshme nuk s'kemi pse bashkohemi, gjithse kush i ka menë vet, nuk është ky islami. Nuk është kjo vëllazëria islame. Kemi hadithin që transmeton Imam Muslimi, ku thot pejgamberi alayhi salatu wassalam: El muslimu akhul muslimi. Muslimani është vëlla i muslimanit. Është vërtet kjo? Nëse un pyes, çfarë kupton ti me fjalën vëlla? Obligim. Çfarë obligimi? Një. Dëshiroj për te atë që dëshiron për vete. Pra lidhet me sinqeritetin. Por edhe që të pretendosh sinqeritetin për vllaut, edhe kjo është diçka shumë e përgjithshme, diçka më në detaje. Me arrit nderin. Me arrit nderin, bravo, shumë e mirë. Ke obligimin ndaj tij. Ke obligimin dhe ka drejtat që ti duhet ta kryesh atit. Pasurinë. Në pasuria nderit dhe le t'ja lejmë përgjigjen vetë pejgamberit alayhi salatu wasalam, pastaj mas pejgamberit ne sallallahu alaihi wasalam ne nxjerrim edhe detajet e tjera. El muslimu akhul muslimi. Muslimani është vëllai i muslimanit. Shi se fion hadithin. La yadhlimuhu wa la yahqiruhu wa la yakhdhuluhu. Nuk i bën zullum atij, fillohet me zullumin. Nuk e nënçmon atë zbot me ndjem madh. Wa la yakhdhuluhu dhe nuk e braktis atë kur ai ka nevojë. Tre pika. Po i zbatove këto, je vëlla me tjetrin. Është gjuhë profetike ajo. Neve me vete mos përzihet me muslimanët e tjerë. Atëherë çfarë? Do t'jemi i pjesë të dënimit. A jemi ne duku dënu sot? Si menoni ju? Vetë profeti ka thënë që jeni duku dënu. Se jemi të përçam. Cilët janë dënimet tona? Unë do i pyes tash, mundësisht të ngjeni disa nga llojet e dënimeve. Na u veçin të tjerë. Ky është dënim. Po valla. Ky është dënim. Tjetër. Ose u heqin ata persona që se meritojnë. Edhe ky është dënim. Edhe të dyja këto kanë në hadith. Të dyja këto janë hadithi vetëm që i përfshin. Tjetër. Si i lirë. Hm? Si i lirë se ne praktikon pena Allah të ashtu. I të lirë jemi këtu neve. Për hirë Zotit po flasim, s'po na pengo kush. Nuk është ky dënimi. Kjo është një mirësi. Do bëjmë shukrin për këtë. Unë? Në çmomi nga tjerët, pak a shumë. Këto kemi fjalë. Okej, okay, kjo është pjesë e kujt? Pjesë e dënimit. Tjetër. Ë? Për çfarë? Për çfarë vetësh dënim pra? Po si e kuptojmë ne dënimin? Kaq pak nuk ka tjera? Unë du ju sjell në fund një pik, ajo është më rëndësishmja dhe më rrezikshmja. Por unë fillim du e lej ju vendor. Boj në formë diskutimi, hajtë bismillah, ti me gjithë mes ke fol. Amo, kur ta flasësh, flite një shumë shumë, që t'ja hedhë shkretve. Po, valla, valla e bukur është. Është janë përhap bestytnit, në mesin e muslimanve, janë përhap besimet e kota, janë bëhap devijimet, dhe ne s'kemi forcë me i mbrojt. Kjo është dënim. Nuk ke forcë ti të mbrosh fenë Zotit. Tjetër, s'ka më. Ah, pra s'qysh për hupi, pra duhet në gjithë. Në gjoni një dënim që është valla dënimit mërshëm. A ka dënim më të... Edhe kjo është dënim. S'kemi respekt, s'kemi mëshirë. A ka dënim më të madh se mos më tu pranu duaja? Qa menoni për këtë? Më thujti mu, edhe nëse neve përna udhëheqin tjerët, të pak të më pëhajme dhe pëpim, nuk pëvdesim. Apo ja, aja dënim është, pës pëvdesim. A ka dënim më të madh nga Zoti, ti i bën lutje, Zoti s'ta pranon? Se na pranon Zoti lutjen eve. Ne përpiqemi, Zoti se pranon. Po ku më shtetësh ti, o hoqë që pëfletë shumë? Çfarë thot pejgamberi alayhi salatu wasalam? Idha taraktumul amra bil ma'ruf wan nahya 'anil munkar, nëse ju do të braktisni urdhërimin për të mirë dhe ndalimin nga e keqja, para se të vijoj hadithin, të kuptojmë thelbin e kësaj. Urdhërimi për të mirë dhe ndalimin nga e keqja mos e bëj vetes time, kujt e bëj? Ja bëj vllaznive, që do të thotë, duhet urdhërojmë për të mirë dhe ndalojmë nga e keqja në mënyrë që të ruajmë vllazërimin dhe të kemi qëndrueshmërinë fe. E kuptojmë thelbin e kësaj? Nëse nuk e bëjmë, çfarë ndodh? Idha taraktumul amra bil ma'ruf wan nahya 'anil munkar, kur ta leni urdhimin për të mirë dhe ndalimin nga e keqja, sallallahu aleikum shirarakum, Zoti do t'ju vej mbi kryen tuaj udhëhesat e këqij. Po cilët janë ato udhëhesat më të këqij në mesin tuaj? Mbaron me kaq? Jo,
Këtu vjen pika më kulminante. Feda'a khiyarukum fela yustajabu lahum. Më të mirët e juve do të ngrihen durët me bolutje, Zoti sa pranon lutën atyre. Pra nuk është puna se ne po vujm sepse ummeti nuk ka salihin, nuk ka njerëz të mirë. Ka njerëz të mirë, por Zoti prapë sa pranon lutjen. Po si ka mundësi? A thashun këtë? E ka thënë pejgamberi alayhi salatu vesselam, është hadith madhështor ky për kohën që po jetojmë. Sahabët ndoshta këtë hadith se kanë shiju, se kanë praktikuar, di pse? Kanë pas bereqet nga Zoti. Kanë pas bekati, kanë pas bekime, kanë pas dhunti, kanë pas mëshirë, kanë pas forcë, krejt e kanë pas sahabët. Kurse ne si kemi këtë? Këtë ky hadith është tamam për kohën tonë. Nuk ka dënim më të madh se ne të shkojmë deri në atë pikë sa të bëjmë lutje, ka sa haxhiler mlidhen në qafe. Populli sirian është duke vujt nga lloj-lloj zullumqarësh. Është e vërtet kjo apo jo? Po mirë, vetë sirianët e shkreta nuk luten? Luten. Po haxhinta nuk luten për sirianët, për popullin që përvritet, për gratë, për pleqt, për fëmijët? Luten, ato po vujnë. Ka njerëz që s'kan çamë hangër. Ka njerëz që ka ardhur prella, i ka rënë shtëpis, shtëpia i ka zonë mren kret me familje, me fëmijë kret. I ka zonë aty mren. Po mirë. Ato që kanë mbetë gjallë kanë pa me sy mënyrën se si kanë vdek. Vdekje domethën e tmerrshme. Kan bo lutje, o Zot na shpëto nga kjo. Kan 4 vjet që bëjnë lutje sirianët vet. Kan 4 vjet që bëjnë lutje haxhileret ku shkojnë në Qabe, ku shkojnë në fushën Arafatit. Pse Zoti s'e pranon lutjen? A mos vallë meritojnë një popull të vdesë? A mos vallë e meritojnë muslimanët të shkatrohen? Por janë pjesë e dënimit. S'po flasim për popullin e shkret, se i fëmia që vdes, a i nuk ka faj. Por, është pjesë e fitness, është pjesë e sprovës, është pjesë dhe më thonë që neve jemi përgjegjës për gjitha ta. Jemi përgjegjës sepse ne nuk urdhërojmë për të mirë dhe nuk ndalojmë nga e keqja. Edhe çfarë, Allahu Xhelle Xhelalu na ka dënu në mos pranimin e lutjeve. Po, ndoshta Zoti mund të pranoj një lutje që është individuale ndërmjet teje dhe Zotit për një diçka individuale që s'ka lidhje me muslimanët e tjerë. Ato i pranon Zoti, nëse e shikon që ti e ke të nevojshme kështu më radh. Ato janë punë të Zotit, janë punë të tona. Por lutje masive për të mirën e ummetit, Zoti s'ka për të pranuar kurrë derisa ti të kthehesh në fe, të kthehesh në vëllazërim dhe në qëndrueshmëri. Atëherë vëllazërimi dhe qëndrueshmëria si mahet duke urdhëruar për të mirë dhe duke ndaluar nga e keqja. Për ndryshe neve me i fjalë, krejt namazet që i falim janë namazet teknike, fizike, fiktive dhe nuk janë namaz lëvizje shpirtërore. Se po të ishin shpirtërore, atëherë nuk ka kuptim që ne t'i bashkojmë kamat namaz, t'i bashkojmë subët edhe si japim selam njëri tjetrit. Si kemi kuptuar fen. Wallahi si kemi kuptuar fen. Pejgamberi alayhi salatu wasalam çfarë thotë? Gjënë me vëmëndje sa hadith që ne të këtë hadith e kemi dëgju disa herë, për jam i bindur që ndoshta se kemi kuptu. Gjënë me vëmëndje, cila është grada me e lartë të besimit? Imani është 7 e sa dek. Hadithi, imani është 70 e sa dek. Dega me e lartë është? La ilaha illallah. Me ulta? Me një penges. Çfarë kuptu nga kjo? Ka përmend parën, ka përmend funit, 70 tjera si ka përmend. Qa lidhe ka e parë dhe funit? I ka thonë këshu, këtë pejgamberi, ka dash me të rëgu një numër, apo ka dash me të rëgu një mesash? Vë të themu pëse se kemi kuptu mërë para hadithi. Feja islame fillon me sinceritet dhe mbaron me sinceritet. Fillon me sinceritet që fillimi do të kesh me Zotin, dhe mbaron me sinceritet që do të kesh me krijesat. La ilaha illallah, sinceritet me Zotin. E ja kam shpjeguar pse sinceritet me Zotin. La ilaha illallah, s'kam punë me buzët. Diçka që del nga brenda, është brendësi. Që ti e vërteton pasaj me punë të jashme, filloj puna parë Muhammedun Rasulullah. Apo jo, kjo lidhe me sinceritet që kemi krijuesin. Gjëja e parë, sinceriteti i parë në dynja, me kë vlen? Me atë që të krijoj. Mirë po Zoti nuk të krijoj ty vetëm. Të krijojmë bashkësi. Edhe që të ruhet kjo bashkësi dhe të kemi qëndrueshmëri. Pejgamberi nuk ka përmend 70 tjerat, por ka përmend funit, hiqe pengesën nga rruga nëse do të jesh vëlla i sinqert me atë tjetrin. Sinqeritet me krijuesin, fund fare sinqeritet me krijesat Allahu subhanahu wa taala, që do të thotë, fjalën la ilaha illallah si fe, krijetni si bashkësi, do ta ruajmë kur nuk do të jemi vetëm sinqert me Zotin, por të jemi dhe sinqert me njëri tjetrin, kjo është ndryshmëria. A e kemi kuptuar më parë këtë hadith këtë mënyrë? Ja, atëherë, për çfarë po bëhet fjalë? Po bëhet fjalë që ne s'kemi marrë akoma bazat e fesë.
Ky hadith është nga bazat e fes. Bazat e fes që do të thot? Që të merren hadithet kryesore, bazë, dhe të kuptohet thelbi i tyre, të kuptohet me kasit u sharia. Jo sulifiku, sulifiku është punë tjetër pasaj. Të janë me kasit e sharia. Apo të ndi? Atere, kur ne nuk jemi kuptu hadithet bazë që e kemi ledzu disa herë me i fjallë, pse ndodhë kjo? Shumë gjënat fes, ne nuk i kuptojmë. Pse ndodhë kjo? A e dini që kjo ndodhë pikërisht një nga dënimet që ka thënë Zoti është sepse ne nuk konsultohemi në bashkësi. Nuk konsultohemi në bashkësi. Pejgamberi alayhi salatu wasalam i ka dhënë sahabëve mësim tek e tek apo i ka dhënë bashk. Mesazhi i ditës xhumat çfarë është? Për kujtim dhe bashkim në të njëjtën kohë. Për kujton xhamatin, në cilën formë për kujton xhamatin? Duke dal hoxha në televizor dhe gjithse kush i e shef mi fjalë në PIS TV, fjalimin e kujdo hosh qoft mi fjalë në shpinë e vend televizor, ja, ato e në mundësit e kohës tonë që mundesh me boda vetë edhe në përmjet televizionit. Ajo është punë e mirë, por mesajën e gjumas nuk ka gjo që heqë. Filimisht është për kujtim për gjematin. Po në cilën formë është kjo për kujtim? Në bashkësi. Po pse në bashkësi? Që të ketë vlazërim. Por për çfarë duhet ky vlazërim? Që të ketë qëndrueshmëri. U kry tema. U kry tema kaq, nuk ka gjë më tepër se kaq. Ne thjesht mund të ilustrojmë ajete me hadithe, edhe me imush me rëndu kokën më shumë, ja. Sistemi i xhumas një herë në javë dhe sistemi i bajrameve dy herë në vit për çfarë është? Për kujtim, fillimi është edhe madhërim Zotit. Falëndrim Allahu xhelel xhelalu për kujtim xhema, më fjalë për kujtim muslimanëve. Në cilën formë? Gjeni me vëmendje, për kujtim në cilën formë? Në formën e bashkësisë. Po pse në bashkësi, që truhet vllazërimi, se kur jemi bashkë, do pyesim ku ke qenë, si je, a ke probleme? Pra, për kujtim muslimanëve, në cilën formë? Në bashkësi. Po pse në bashkësi që truhet vllazërimi? Për çfarë duhet vllazërimi? Ti më qëndrosh në fe. U kry. A kupton? Pra, edhe pse pa dashje, jo në detaje, tema zgjell mirë, nuk e zgjell keq. Se besohet ta ketë tjetër. Jo, se besoj ti të zgjell tema me fjalë në këto detaje faktikisht, mirë po ja që elhamdulillah ka përfitim. Normal që qëllimi është i mirë. Ne nuk dyshojmë që qëllimi është i mirë, po duhet t'rregojmë që neve kemi aftësi krejt si musliman, me arsyen dhe logjikën që kanë dhënë Allahu xhelel xhelalu, po pse ka ardhur meditimi? Që ne të përkujtohemi. Po hadithe pse kanë ardhur? Ajetet kuranore pse kanë zbrit? Që ne të përkujtohemi. Allahu subhanahu wa ta'ala e ka zbrit Kur'anin. Gjoj sa rëndësishme është kjo. E ka zbrit Kur'anin. Pse është zbrit Kur'ani? Kitabun enzelnahu. Një libër e zbritëm. Pse? Mubarakun është i bekum. Që të thot i bekum? Mos dysho që një pjesë e Kur'anit nuk është e rregullt apo nuk vlen për momentin. I gjithë Kur'ani është i bekum. Çdo gjë që vjen nga Kur'ani është e bekume për të gjitha korat. Kitabun enzelnahu mubarakun. Maron kash, gjoni me vëmendje. Li yadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Që të meditojnë rreth ajeteve kuranore dhe të përkujtohen të mençurit. Që do të thot, ai që arrin të meditojë dhe të përkujtohet, kush është? I mençuri. Nëse ti nuk mediton, nuk qen i mençur. Ta ka thënë Zoti në Kur'an. Po ajeti nuk mbyllet me kaq. A e dini se ky ajet kaq i shkurtër? A e dini se çfarë nxjerrim nga ky ajet? Nëse unë do t'ju leja për shkakun me laps në dorë, gjithse kushit në i flet, zbërthe ajetin. Majse mendon ti? Gjithse kushit do vite me menimet e veta. Po, nuk kemi kohë ta bëjmë këtë lloj pune, atëherë po shpjegojmë shkurtimisht. Një libër ta kemi zbrit. Ç'do të thotë kemi zbrit? Nuk është produkt njerëzor. Iku kjo. Zoti kur thotë e zbritëm Kur'anin, nuk është thjesht një veprim që e zbritëm, pa. Jo. Sa herë përmendte, e zbritëm Kur'anin, e zbritëm librin, e zbritëm Furqanin, e zbritëm. Pse? Disa herë ka përmendur një herë vetëm. Harrojeni mos jeni në dyshim se është një fjalë për njerëzve. Ky është produkti i Allahut, e ka thënë Zoti, fjalë e Zotit. Nuk është produkt njerëzor. E morën vesh të. Po ky produkt që nuk është njerëzor, por që ka fjalë e Zotit. Pse është kështu? Kot është mubarak, është i bekum. Dhe sa që do thotë, gjithçka që zbret nga Allahu është bekume. Për të mirën e njerëzve, bëhet fjalë e Zotit, cilë dënim.
Aullan, a më fjalët e ti janë bekume. Aullan, në regull, është bekume, për çfarë? Li e dëbëru ajatihi, që të përkujtohen, të bësh përkujtim në më falni, të meditosh në ajetet kuranore. Që të thotë, nuk është kusht të meditosh ti në gjithë kuranin. Ti ndoshta përqendrohesh në tre ajete. Edhe mediton. Kjo është vetë forma që ka ardhur ajeti. Mund të meditosh më vonë në tre ajete të tjera. E kështu me radhë. Shikoni tash me vëmendje. E para, a mundesh dot ti të meditosh nëse nuk e lexon kuranin? A e keni kuptuar ndonjëherë? Ngjoni me vëmendje se ne nga ky ajet i shkurtër do nxjerrim katër elemente që janë bazë për ecurinë tonë. Katër elemente, gjojnë me vëmendje. A ke vënë di që e lexon një fjali, për momentin nuk e kupton. E lexove prap, bën sikur ke fillu me e kuptu. E lexon 2 herë, 3 herë, 4 herë, 5 herë, derisa elhamdulillah kuptova. Kjo është edhe në libra të thjesht, tekste shkollore. E njëjta gjë është edhe me Kur'anin. Që do të thotë? Nëse don të arrish në meditim, të duhet pa tjetër ledzim dhe rilëdzim i Kuranit. Kuptum, starti i par ishte ledzim i shpesht i Kuranit, nëse don të shkosh meditim, për ndryshe, nëse Kuranin do të alesh ti, të ledzosh njëherë për Ramazan, nuk do të aboj i Zotin martë meditash. Tek fjalë mere për meje, edhe ekuacionin do të zhidhësh praktik të jeta jote. Nëse ti do zhidhësh që Kuranin, ta lexosh sa herë të vi Ramazani, në hatme ose gjys hatme ku do diun mi fjal, kur nuk do të jesh nga ata njerëz të cilët meditojnë, se nuk ke shanse ti nuk rilexon domethën. Atëherë, nëse e bën program, të lexosh një xhus në ditë, nuk ka mundësi shumë 10 faqe në ditë ose të paktën 5 faqe, po ti të vazhdueshme. Atëherë me kalimin e kohës, leximi që është starti i parë do të çojë ty në meditim. Mirë po, a mjafton leximi dhe meditimi? Nuk konsiderohet më meditim nëse ti meditove dhe nuk u përkujtove. Doli starti i tretë. Përndryshe, ti meditove, çfarë përfitove ti nga meditimi? Unë meditova me vëmendje, subhanallah. Meditimi im nxorri që këto male kaq bukura, kjo ana këtej i ka malet më të larta se kjo ana këtej. S'përfitova gjë. Çfarë përfitova nga kjo? Ky edhe me ky meditim është. Por meditim për çfarë? Meditim për përfitim. Kurse Allahu në Kur'an çfarë thotë? Është një libër i bekuar që ne e zbritëm në mënyrë që të meditoni. Pra mos meditoni gjëra teknike, por të meditoni thelbin e Kur'anit. Që kur ta shikojmë malin, mos dalim në konkluzionin që Alpet e Zvicrës që kanë bukra. Jo. Krijuesi ka po të bukra. Ky është meditimi. Ne dimë që janë bukra, po kush i ka po të bukra? Krijuesi. Në rregull, mas meditimit ti përkujtohesh. Përkujtimi ku do të çojë që starti i tretë, ku do të çojë? Që ti të mendosh për krijuesin pastaj. Ky është pastaj përkujtimi. Mirë, po që të mendosh për krijuesin dhe atë që krijoi në meditim të thjesht, përkujtimi pastaj do të lejë ndikimin e vet tek ty o njeri kur të fillosh ta praktikosh në veten tënde. Atë këtë mal kush e krijoi? Zoti. Kush e boni të bukur? Zoti. E meditova, u përkujtova, por përkujtimi i vërtet ku si finalizohet me çfarë? Si është vepra? Jemi në meditim të shti. Ska ardhë leja akoma, ska ardhë dreka akoma. Jemi në meditim. Ska ardhë farzi. Falenderohet e që i kryoj. Po që kujtove ti? E të falë, zot. Harusha, falenderohet atë që të kryoj. Atëre, në gjoni me vëmendje. Nuk ka mundësi kur të shkosh në meditim pas startu me leximet të shpeshta. Leximet të shpeshta do të shtynë të meditosh. Nuk mjafton leximi dhe meditimi nëse ti nuk fillon mas meditimit të rikujtohesh, të nxjerrësh dobi. Mirë, por dhe dobia nuk do të vlej nëse këtë dobi nuk do ta sjellësh praktik. Fillum, lexim, meditim, përkujtim, fund fare punë. Katër kategori tepër të rëndësishme nga një jetë me tre fjalë. Kjo është fjalë Allahu subhanahu wa ta'ala që ka ardhë ma jetët të shkurta që nështë ne i lezojmë, për nuk meditojmë në ato. Duhet të meditojmë. Furi funit. Dalim të këtema jonë të shti. Allahu subhanahu wa ta'ala mënyrën
e meditimit, si e ka thënë? Gjithse kushim vete, thot li e debaru ajatihi, që ata të meditojnë në ajetet, mi fjenë në ajetet kuranore. Në ajetet kuranore, do thot në njënjë përjush, po mirë oshkë, nuk kuptohet drejt për drejt nga ajeti, nuk kuptohet drejt për drejt nga ajeti, që duhet pa tjetër në të mlidhemi tashmë i fjalet përkujtojmë dhe më thot mirat e Zotit. Ka argumente tjera. Që thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, pra ta njerëz të cilët mblidhen në xhami, hadithi i Tirmidhiut, mblidhen në xhami, për çfarë mblidhen? Gjoni me vëmendje, yatluna kitab Allah. E lexojnë librin e Zotit. Si më qenë njëri për ju tash, i themi, lexoj një pjesë Kuranit. E lexoj një jetë. Yatluna kitab Allah. وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ dhe fillojnë ta studiojnë atë me njëri tjetrin. Atëherë që nga pugam në xhamat. يَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ ne ajetet që ti lexove ndaltësh ti të marrim dhe ti studiojmë, ti analizojmë çfarë ka dashur të tregu Allahu subhanahu wa taala. Në një hadith tjetër. Çfarë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Thot: "At-tahadduthu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun." Të flasësh për të mirat që të ka dhënë Allahu është falënderim. Dhe ta braktisësh atë është mohim. Hadithi është është madhështor. Më mirë ta them nga fillimi. Thot men lem yeshkuril qalil, lem yeshkuril kathir. Kush nuk falënderon paktën, nuk falënderon shumtën. Men lem yeshkurin nase, lem yeshkurillah. Kush nuk falënderon njerëzit, se ka falëndëruar Zotin. Shih si fillon të shih xhamati. Do ti jesh korrekt me xhamatin. Kush nuk falënderon njerëzit, nuk e ka falëndëruar Allahun subhanahu wa taala. Pastaj thot: "Et tahadduthu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun." Të flasësh për të mirat që të ka dhënë Allahu është falënderim. Nuk është kush me thënë alhamdulillah. Thjesht me fol, me lënë me njëratë është mohim. Do dalim te funi që është kulmi i asaj. Kur ne flasim për të mirat e Allahut, kujt i flasim? I flasim vetes time? Ne mblidhemi bashkë, themi, shiko çka ka kriju Allahu. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Jemi të qetë. Jeshil, syni shplodhet. A u dëndit? Nuk kemi, domethënë, nuk kemi probleme. Na ka siguruar Zoti ushqimin, na ka siguruar Zoti pijen, na ka siguruar Zoti veshjen. Të janë mirësi, të janë nimete. Ne përkujtojmë njëri tjetrin. Diellin, na ka vënë Zoti diellin, na ka vënë Zoti hanën. Uzomi natën. Aunoti, ne ka bëzu ti ditën dhe natën. E kështu me radhë. Këto neve ja rikujtojmë njëri tjetrit. Ja kujtojmë bashkësi, sepse kur ne i kujtojmë njëri tjetrit bashkësi, nga kjo do të rrjedh urdhërimi për të mirë dhe ndalimin nga e keqja. A nëse ne do të shkojmë, se shiva, nëse ne arrim të kemi një lloj vëllazërimi, sa t'ia pranojmë njëri tjetrin trim ul, të dëgjojmë njëri tjetrin edhe bashkërisht në formë të sinqertë, në formë të vërtetë, në formë vëllazërimi, të përkujtojmë të mirat e Allahut xhelal xhelalu, është më se normale që do ta kemi të lehtë të urdhërojmë për të mirë dhe të ndalojmë nga e keqja sa herë që ne gabojmë. Normal që do gabojmë. Ama ky lloj vëllazërimi, çfarë ndodh? Është që ndryshmëri në fe. Në fund hadithit që thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush nuk falënderon paktën, nuk falënderon shumtën, kush falënderon njerëzit, nuk e ka falëndëruar Allahun, të flasësh për të mirat që të ka dhënë Zoti, ajo është falënderim, ta braktisësh atë, ajo është mohim, si mëron hadithi? Xhamati është rahmet për çfarë është dënim. Shisi përfundon hadithi. Wallahi ti kapin knejt krejt argumentet e shariatit, ato gërshëtohen në njëna tjetrën. Për atë që kanë mend me kuptim. Ato gëshëtohen krejt, fund fare me çfarë mbyll pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që gjithto mirësi, gjithto nimete, gjithto folme, gjithto falënderime, jo ti si individ, boni bashkë me njëri tjetrin, sa ty zbret mëshira, për ndryshe falu natën sa dush me rekate, ti agjero ditën, ti trep zekatet e maton me fjalë, i jepi për pulet e komshiut, se ne dum për njerëzës, dum për pulet, e ke parasysh ti, fund fare kjo nuk vlen, kjo është dënim, nëse ne nuk kemi vizion të përbashkët. Kjo është vëllazërimi dhe kjo është domethën puna e qëndrueshmërisë së fe nëpërmjet këtij vëllazërimi. Mendoj më mirë ta lëm pyetjeve përgjigje pikërisht për këtë temë nuk ka problem, sepse ti rrym thelbin, ti rrym thelbin kësaj teme. Unë mendoj që është e mjaftueshme kjo e detajeve që solla. Allah ju rrit juve. Zoti Isha, radiallahu nga Enesin, fal, shkoi pejgamberi sa selam në shtëpi. Dhe i tha Ishës mi fjallë, qëfar ka diçka për të ngranë? Lejse indena illa khallun. Nuk kemi vetëm se uthull. Uthull. A boni nazë pejgamberi, zëtëre? Zdo vjoj hadithin, dhe i këtu. Tishtë në njoni prenesh,
të shkonë në familje e të thonë të bashortes. A ke bojgjo më hangër? Ska më bojgjo sa s'kemi. Si i për nuk kisa ju diçka, që e ke me një herë nërvëzosh. Se burri vësh, ka është lotë do më hangër. Po burr ka qenë dhe pega më veri, sallallahu alaihi wasallam. Qëfa ka në shpi? U thot. Në regull. Ma bjerë huthën. Bjerë dhe bukën. Edhe ka pyt për Idam. Idam do thot mi fjetë ka pas bukë. Dhe, a ka diçka ta shoqëroj bukën? Me qëfar e shoqërojmë në bukën sot? Minimumi, gjalp. Djath. Jo, gjithë, se nështë se ka gjithë se pëlqenë, po, ka tjerë që e shëqërojmë. Si, ngelli vasjeta e të shëqërojmë. Me që dikush e bën edhe me mjaltë, dikush e bën edhe me djath shkrim, djath specialitet zviserian, dikush e bën ku të diun, do më thënë, edhe prap, në fund fare, mund të ankohë dikush ajë se nuk kemi ngranë diçka të madhe, bre, njëra të vogla janë, ha? Pejgamberi alayhi salatu wasalam tha, a ka diçka këtë bukën të shëqëroj, në i gjela, në i diçka, lejse indena illa khallun, nuk kanë shpi, vetëm se u thot, bjerë, thot, zboni noze hiq, bjerë. E mori, filloj me ngranë, bukë me ufull. Edhe tha në fund, ni'mel udu mul khallu, ni'mel udu mul khallu, sa ushimi mirë që ka ufull. A e kemi në vekte sot? Ja, va. Si tha i hoqë, ku që përmini? I fan, ja i usi që... A, që kështë thonë i hoqë, kështë thonë, shqiptarët i bashkon mishi. Që do të thotë, nëse ne grumullohme dhe dreka nuk do të ketë mishë, nuk ka përprit. Valla thot umlodhën, po s'ka fol mirë hoqë sot. Se s'kishe mish, se ka fajn hoqë, s'kishe mish, hajde merë vesh të shiti. Në hudon. Valla jemi duke, unë kam pas një status aty në Facebook fatish, pa ca ditve javë sa ka, nuk do t'jesh mirë njohë si Allahut, tamam, nëse ti nuk ndjen për brenda, si e duke notu në detin e mirësive të Allahut. Valla i nuk e mirë njohës. Zoti tjep, ti falendero pak. A i tjep shumë, ti falendero pak. A i tjep të shtonë më shumë, ti akoma më pak. Pse? Se gjithë dynja e me fjalë të shkëthy në dashuri. Të shkëthy në ndjenjë, në ndjenjë dynjanë. A nëse ti falenderon të paktën, të hadithi, të falenderosht të shumëtën. Pejgamberi alayhi salatu wa salam, e falenderoj ufullën. Allahun për ufullën, sa ushimi mirë është ta. A u dhënë, që do të thotë, nuk vdish pejgamberi alayhi salatu wa salam, vetëm se i gjithë nga dishulli arab ishe këthy në urdhat e profetis asërën. Nëse do thote me i fjalë, do ma bo një shpi në këtë lojforme, me njëherë e këshin po shpinë. Pamarësi se i nuk ka shfridzur astet. A këton? Pra, ja qeli zoti dynjan pejgamberit asërën, edhe prap nuk e pranoj. Edhe nëzonsit e medreses pejgamberit alihi salatu vësëlam. Nëzonsit do ndjekim susin. Omeri radelanu kër e qeli persin. Që boni vaki? Ja solën Umirit radiallahu anhu per lat e Kisras, per andorit funit persian. Kisra u ka pësë qdo per andor fakti, si faraonët mi fjell, po e i Kisra i funit që ishte, ja solën per lat, byzulyk, flori, diamant e kret para. E pa fillim Umiri, si shëmsu Umiri me pa pasuri pralore. Pasurit pralore në këtimi që ne kemi lezunë për prala, në të vërtet nuk i kemi pa, me sy. Si shëmsu në jërë. Neti dhe qëfar tha? O dynja tha, shko mashtro tjetër kanë mu nuk mashtro datë. O kry. Kjo e që në meri. Që do të thotë, që dalimi kemi ne nga të parë tanë, kemi shumë dalime, një prej dalimeve, është që ata kanë pas dynja në përdur, ne kemi në zemrën tonë. A ka dalim kjo? Shumë. Nëse e ke në dur, e komandon si dush. Ta ka dhonë zoti mirësin, nuk ka problem lektu, e ushem, e leja ty, e jap dikujt, a nëse ke në zemër, je i pushtun për saj. A kur je i pushtun për saj, u kry, nuk ke më pun ti me, në thënë, nuk ke më Ebu Bekri dhe Umiri që menonin gjithmonë për ahiretin, dhe kur menonin për ahiretin, Ebu Bekri dhe jep gjithë pasurin për jetë zotit. Qa ke lanë shpi, kam lanë Allahun dhe pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam. Kjo është dalimi që kemi, kjo zdo thot që ne të shitlem, Allahun dhe pejgamberin familja. Sepse Allahun që thënë Kuran, mos e shtrëngoni dorën tepër. As mos e lironi tepër. Njeriu ecën me mesatëri. Mirë, po kur vjen rasti dhe njeriu don të sakrifikoj për fenë e Zotit, vallaj mund ta japë të gjithë pasurinë, siç e bonin domethën Ebu Bekri Siddiku. Kush kanë pyetë bujro? Kemi një hadith pejgamberit. Kjo është pra që ne duhet të jesim me hadithe profetike. Me shariatin domethën.
është hadithi që thot Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani takallufi lidhaifi. Pejgamberi alaihi salatu wasallam ka ndaluar që ti të shpenzosh tepër për mikun, për mysafirin. Nuk ka thoni ju për njëri tjetrin. Për mysafirin që është mysafir, e ka ndaluar me shpenzu tepër. Cili është shpenzimi tepërt? Shpenzimi tepërt është me dalti nga natyra jote. Ti nuk e mësuar me hangër qingja. Tash ka erdhë mysafiri do pres qingj. Pse duhet me pres qingj? E ke ndaluar pra? Kjo është për mysafirin, jo më thjesht një takim. Atëre, aty në vëllezërve që jam mësuar në këtë lloj forme, ose unë, kushdo qoftë, kujtoj hadithet e pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe jetën profetike. Përndryshe ne pretendojmë se ndjekim sunetin, ama suneti siç thot Zoti në Kur'an, udkhulu fi silmi kafatan, hyni në Islam në tërësi, ashtu dhe suneti i vërtet zbatohet atëherë kur ne zbatojmë tërësi në të gjitha detajet e veta. Fillimisht suneti, ose do të bëj pyetje, fillimisht suneti ku vërtetohet që ti e ndjekësi pejgamberit alayhi salatu wasalam? Te zemra. Ti jesh i pasër nga sëmundjet e zemrës. Ti mund të falesh rekate e mund të agjërosh me përpikmëri siç ka agjëruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, por ke smirë ropt, ke smirë njerëzit. Je duke vujt nga ti je i pushtuar nga sëmundjet e zemrës. Nuk është ky suneti. Suneti është kur ti të pastrosh ashtu si ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që i flisnin, e shanin, e bonin, ajerunte. Nuk nervozohej vetëm se për fenë e Zotit. Kur bonte fjalë për drejtat e Zotit, për kufijtë e fesë, nuk falte. Me njëherë mi fjalë i tregonte mi fjalë atë që u donte. Armik kushdo qoftë. Erdhi ajo gruaja që kishte ajo gruaja që kishte vjell. Nafisi Khuzai nga ishte ajo. E kishte vjell edhe dënimi i Islamit është çfarë? Me predor. Usama ibn Zejdi e ka pas dashur shumë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Ata i thënë Usamës, pash Zotin, shkoti pejgamberi, fliti se noshta i mushet meje nuk na pretën, nuk na e bën këtë dënim. Gjithmonë duke ec atë që jetojmë ne sot në Shqipëri, në Kosovë, domethënë me tarefe, me ryshfete, e me inshallah pe i mush meje se ky është nga ky është llapian. Ai është nga Prizreni, ky është nga Durrës, nga Tiranë, nga Nahia jon, mundet me mush meje në këtit. Atëherë u nervozu shumë. Ai shumë nervozu pejgamberi sa zën. Po pse është pejgamberin e ka kam fyt? Beduini arab, jo një beduin, po disa beduin. E kanë shty, e kanë nuk është mërzit. Kur ka dal kufijtë e Zotit është nervozu. Është nervozu dhe ka thonë: "Walladhi nafsu Muhammadin bi yadi." Pasha atë që në dorën e tij është shpirti i Muhamedit. "Law anna Fatimata bint Muhammadin sarqat laqata'tu yadaha." Sikur Fatimia bija e Muhamedit kishte vjedh, asa do e kishte prej dorën. Nuk ka falje. Pse? Sepse nëse toleron një herë, duke a fal krimin kriminelit, atëherë mi fjalë e gjithë shteti ka për të shkuar në atë që neve përjetojmë sot. Në ryshfete, në zullume, në padrejtësi, nuk e për ta gjetë kur drejtësinë. Pse? Sepse janë mësuar njerëzit në atë mënyrë. A kur e fut në shina, kur e fut në sistem, kur e fut në disiplinë, u kry. Kushdo qoftë. Kushdo që të vjelli, kushdo që meriton dënimin, le ta marrim mi fjalë, le ta marrë dënimin. Kemi një hadith pejgamberit, kjo është pra që ne duhet të jesim me hadithet profetike. Me shariatin, domethënë. Është hadithi që thot Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani takallufi lidhaifi. Pejgamberi alaihi salatu wasallam e ka ndaluar që ti të shpenzosh tepër për mikun, për mysafirin. Nuk ka thoni ju për njëri tjetrin. Për mysafirin që është mysafir, e ka ndaluar me shpenzu tepër. Cili është shpenzimi tepërt? Shpenzimi tepërt është me dalti nga natyra jote. Ti nuk e mësuar me hangër qingja. Tash ka erdhë mysafiri do pres qingj. Pse duhet me pres qingj? E ke ndaluar pra? Kjo është për mysafirin, jo më thjesht një takim. Atëre, aty në vëllezërve që jam mësuar në këtë lloj forme, ose unë, kushdo qoftë, kujtoj hadithet e pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe jetën profetike. Përndryshe ne pretendojmë se ndjekim sunetin, ama suneti siç thot Zoti në Kur'an, udkhulu fi silmi kafatan, hyni në Islam në tërësi, ashtu dhe suneti i vërtet zbatohet atëherë kur ne zbatojmë tërësi në të gjitha detajet e veta. Fillimisht suneti, ose do të bëj pyetje, fillimisht suneti ku vërtetohet që ti e ndjekësi pejgamberit alayhi salatu wasalam? Te zemra. Ti jesh i pasër nga sëmundjet e zemrës. Ti mund të falesh rekate e mund të agjërosh me përpikmëri siç ka agjëruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, por ke smirë ropt, ke smirë njerëzit.
je duke vujt nga, ti je i pushtu nga smunit e zemrës. Nuk është ky suneti. Suneti është kur ti të pastrosh, ashtu si ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që i flisnin, e shanin, e bonin, a i runte. Nuk nervozohi vetëm se për fenë e Zotit. Kur bonte fjalë për drejtat e Zotit, për kufijt e fesë, nuk falte. Me njëherë mi fjalë i tregonte mi fjalë atë që u donte, armik kushdo qoftë. Erdi ajo gruaja që kishte ajo gruaja që kishte vjell. Nga fisi Khuzai, nga ishte ajo. E kishte vjell edhe dënimi islamit të çfarë? Me predor. Usama ibn Zejdi e ka pas dashur shumë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Ata i thonë Usamës, pash Zotin, shko te pejgamberi, fliti se noshta i mushet meje nuk na pretën, nuk na e bën këtë dënim. Gjithmonë duke ec atë që jetojmë ne sot në Shqipëri, në Kosovë, domethënë me tarefe, me rishfete, e me inshallah pe mush mëse ky është nga ky është llapjan. Ai është nga Prizreni, ky është nga Durrës, është nga Tiranë, është nga Nahia jon, mundet me mush mëjen këtit. Atëherë u nervozu shumë. Ai shumë u nervozu pejgamberi sa zën. Po pse është pejgamberin e ka kam fyt? Beduini arab, jo një beduin, po disa beduin. E kanë shty, nuk është mërzit. Kur ka dal kufijtë e Zotit është nervozu. Është nervozu dhe ka thënë: "Walladhi nafsu Muhammadin bi yadi." Pasha atë që në dorën e tij është shpirti i Muhamedit. "Law anna Fatimata bint Muhammadin sarqat laqata'tu yadaha." Sikur Fatimia bija e Muhamedit kishte vjedh, asaj do e kishte prerë dorën. Nuk ka falje. Pse? Sepse nëse toleron një herë, duke ia fal krimin kriminalit, atëherë mi fjalë e gjithë shteti ka për të shkuar në atë që neve përjetojmë sot. Në rishfete, në zullume, në padrejtësi, nuk e për ta gjetë kur drejtsinë. Pse? Sepse janë mësuar njerëzit në atë mënyrë. A kur e fut në shina, kur e fut në sistem, kur e fut në disiplinë, u kry. Kushdo qoftë, kushdo që të vjelli, kushdo që e meriton dënimin, le ta marrë mi fjalë, le ta marrë dënimin.